Vendi I quajtur Fusha e Rërës në lagje me numër 18 në qytetin e Durrësit u përcaktua nga ana e bashkisë si vend tregtimi për tregtarët e frutaperimeve deri në përfundimin e punimeve në ish tregun e vjetër. Po ndërsa vendi u përcaktua, asnjë kush për punë nuk u plotësua nga ana e bashkisë. Në një hapësirë të hapur, pas një mjet dhe kusht, vetëm disa prej tregtarëve të ish Merkatos vendosën që të punojnë në vendin e caktuar, ndërsa të tjerët u sistemuan si mundën dhe ku mundën. Rikthimi i rreshjeve të shiut ka gjetur në rrugë këta tregtarë, të cilët shprehen se në këto kushte është e pamundur që të punohet. Sa po ka nisur të bjerë shi, thon ata, kemi qenë të detyruar të largohemi, pasi në këto kushte është e pamundur të shesësh. Po shkon data 20, neve po mbetemi këtu akoma, si do bëjmë? Shiu filloi, era filloi. Ç'do të bëjmë këtu neve? Ne kemi 3 muaj këtu. Është e vështirë për juve të punoni në këto kushte? Po si s'është e vështirë me zemër, e vështirë ishte në Behar, e vështirë është tani prap. Tani po vjen dimër, ç'do bëjmë këtu ne? Vështirë me punu këtu, jemi bërja, ç'do të bëjmë? Desa të bëhet mërkada. Shumë e vështirë është kushte në diell, në fshi, në erë. Ç'ar do bëjmë këtu ne? Vetë se dalim hajt më një orë, 2 orë sa ka pushë, sa s'ka shi. Di e punuat? Duke qenë se 2 orë, 3 orë punuam. Tregtarët shprehen se nuk kanë asnjë informacion për ecurinë e punimeve dhe afatin për përfundimin e tyre. E vetmja gjë që kanë mësuar në rrugë jo zyrtare është se punimet do të përfundojnë në datën 20 tetor, gjë e cila sipas tyre është e pamundur. Ata janë afati deri me datën 25 do të shohim. Vetëm dalin protestë, s'kemi ç'a bëjmë. Data 20 tetor, ata s'kan bërë asnjë gjë atje, ç'a kanë bërë atje ata? Tani unë nuk e di se si do veprojnë, se kur do mbarojnë. Tregun e rizdihet, s'flitet gjë. Do bëhet, po se kur do bëhet, ata e din. Kana tjetër pran ish tregu të vjetër, po punohet ende me montimin e inkubaturës së hekurit dhe përfundimi i punimeve duket ende i largët.